Pas ju kemi marrë edhe këtë koment për atë çfarë ndodhi në Athinë, do doja që dia sipas jush edhe cili është qëllimi i vërtet i Zotit Rama me takimet që do të zhvilloj edhe në Itali, Angli e Gjermani, pra takimet të ngjashme si në Athinë. Patjetër. Unë jam shumë krenar që ne si diaspora për Shqipërinë Lirë kemi sjellë çështjen e votës diasporës deri në këtë pikë sa kryeministri detyrohet të ndërmarrë një tur në për diasporë, duke matur tempin në gjykimin ton, duke matur tempin e qytetarve se sa e duan apo sa nuk e duan, fatkesish nga frika se nuk e duan ai sa i mendon, ndodhin edhe këto fenomene ku sjell qytetar nga Shqipëria dhe më lejoni këtu një koment nga një sekretar e Këshillit Koordinues Diasporës që ka dalë sot qarkullon në rrjet, ku ajo thot me plot gojën e mbushëm sallën për kryeministrin, e mbushëm sallën për Edi Ramën. Dhe këtu bie ndesh, si më thënë, qëllimi i Këshillit Koordinues Diasporës, që duhet të jetë apartiak, dhe këtu mbush sallën për kryetarin e Partisë Socialiste. Pra, unë gjykoj që nuk kanë ku shkojnë pa e bërë votën e diasporës, sado që po e shtyn limit, dhe duan të shohin tempin, po dhe të fillojnë ato patronazhimin e diasporës që kanë filluar prej kohësh, të shohin ore si mund t'i blejmë, si mund t'i joshim, a joshen, as njoshen, dhe ka një pjesë fatkesisht, ndoshta një lloj brezi, se nuk po them një lloj shtrese, që shantazhohen ose që ky nacionalizmi, ky flamuri kuq e zi kur e shohim në Athinë si jep një lloj ndjesie shumë të bukur që na jep gjithë, se është flamuri jon, por kur patriotizmi është bosh, pas një gjë nga pas në të mirë qytetarëve, është i kotë. Ka ndonjë gjë për t'ju ofruar komunitetit shqiptar kryeministri Rama në këto takime në vende të ndryshme apo sipas jush duket se po ju kërkon diçka, ndoshta edhe kjo që ju that, ndoshta në një moment caktuar vota e tyre mund të shkojnë në favor të tij. Patjetër që ai ka çfarë i kërkon dhe un jam i bindur për këtë, madje jam shumë i shqetësuar me atë që thash patronazhimi i diasporës, sepse ka kohë që ne kemi denoncuar oficerët e diasporës dhe Këshillin Koordinues Diasporës që po tentojnë të mbushin atë listën që quhet lista e emigrantëve që janë të regjistruar për një gjendje civile, dhe një zgjidhje e momentit fundit mund të ishte që shiko, ne e realizuam, po vetëm këta që janë regjistruar te ky regjistri do votojnë. Dhe këtu është thirrja për opozitën ose për palët e tjera të interesuara që ta marrin këtë proces seriozisht, mos përballen nesër qytetarët me atë mundësi që bëhet vetëm për 18.000, 20.000 votues Partisë Socialiste që janë bërë me patronazhim të mirë fill për të futur te kjo listë. Dhe pastaj, si më thënë, pra këtu është forca e partive politike, unë kësaj pjesë nuk i futem, se sinqerisht nuk më intereson kë votojnë qytetarët, përsa ko ata votojnë çfarë është me drejtë për ta, por po kërkohet vota me këtë mënyrë, dhe po shihen mundësi se si, ta them rëndome, se si mund të blihet diaspora, sa do që ne gjithmonë i mshojmë asaj që nuk blihet, kanë mendim ndryshe, fatkesisht një pjesë, ndoshta që kanë ikur në vitet caktuara, marë shëmbu, një pjesë që ka ikur në vitin 97, që mund të ketë halë në sy Partinë Demokratike, ato që kanë ikur këto vite, kanë halë në sy Partinë Socialiste, të gjenë mënyra se si ti blejnë ose ti bindin këta të votojnë për këtë partinë.